Dashi, kariera, jeni në rrugën e duhur, plot ide dhe mund të përparoni. Keni mbështetje planetare, që asja juaj me imaginat dhe kreative do të sili shumë sukses në të gjitha fushat profesionale, veçanërish në sinit të angazhuar në art ose në një profesion kreativ në gjysmën e dy të muajt, do mund që të filoni zbatimin e disa projekteve që i keni konceptuar me herët apo i keni planifikuar pre kohësh, për deri më tani, nuk u është kryuar mundësia për realizim dhe mund të ndijeni shumë entuziast dhe të frimzuar, por gjithashtu dhe mund të rezikoni të rëmbejni pak, me gjitha të ndikimi marsi do të cilë një ori shumë të isharta në karierën tuaj. Shëndeti, po gëzoni shëndet të e për të shkërqyëshëm, këna që me të gjitha ato i gjurat të cilat mund t'i ndjeni, t'i prekni, apo t'i shioni. Dashuria, dhe në mesin e muajt pril, mardonjët e dashuris dhe mardonjët e me personin e dashur do të zhvillohen pa entuziasm dhe interes të veçant, por gjithashtu dhe pa mos marveshja ose dram. është e qëtë dhe i qëndrueshme dhe pikër ishë kundi të mërzitur dhe të shetsuar, jeni të larguar nga personi ju i dashur, ku venera i hynë të binjakot dhe i vënë gjërat në levizje. Shkëndia ndizet, por gjithashtu marsi hynë në veprime dhe siel konflikte, kërësish për shkak të pozicioneve të ndryshme, për disat qështje më pak të rëndësishme. Do të atë më dha për shumbu nëse nivelli i arqëm i mërdënjes, fillimi i mërtesa, apo dhe zërimi i familjes që është në rrugës i për.